A peshe, që sovja se këdhes. Nikoli, i Sarajeve këtë gurbetçorë në ka orë me saba, të me Saudi. Po, në gjithë dëshirë që. A i kënua ku përcjell atje? Ka zaj që ty në babushi jem, sa je kënua që me bëkla si flakun, ku e ka mas bëkla udit. Faleminderit për juve, në përgjithësi për ty, sidomos Makllaut, kam shumë respekt. Inshallah ta kthej betmira me gjithë, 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 shëndet. Po edhe unë juve, po pa juve s'kam gjallë. E vërtet. Po ju energjia Kosovës. Faleminderit. Me ty Rrezatimi, bashkë, pa juve me ty nuk ban. bashkë, Me keni shëhetu venin. Me ty bashkë. Sen, has kom po, s'ka me nevojë, as me nesh, no, veç me orë me E të po. vërtet, me lu zemrën se kom thonë edhe thanë veç me të po, e u gëzëv gjithëherë. Tjere po si ka njerëz mirë, halo. Veç për shpirtin mirë, po ko pak e emocionu, unë është se kë bo si jam, dhe që tash në ta nëj, në ka po me hongër, me pije të në të mirë, ata, që të ma tërë, ha, po pak ka emocione, se së mësun të nevojë, po të kam gojle. Si ti jesh originali, mos e të? Pa tjetër që ky jam. A e provojmë du pak? Pa tjetër, faleminderit. Alo. A ko kanë rana, ko kanë vjore në këta huti. O, tha, në Zvicër më po neka, tha. A kam hymër, tha, me shku në Kosovë, tha, me po me këta huti, tha, me ko për zolli. Shumë e vërtet. Jo, Shumë e rinera, vërtet. shumë njeri pozitiv ku ka bre, Zoti të rujt. Me ty inshallah bashkë. E Ta unë- gjithë shqiptarinë, o zë. Ke shqiptaria rënushin, po na Amin. respektojnë shumë babush se nuk po menoj babush ka u bo puna jeme është e vëlla. I zotën të ja Zotit. Po, Wallahi origjinal jam. patjetër. Energjinë vetë e shprozi që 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 jam origjinali, po përse unë falsifikim nuk ka të unë. E po që ta zakun dojnë. E Rënushi. vërtet, Me zemër. Respekt për juve. Edhe unë shumë, shumë, shumë. Rënush shqiptaria, ja ho zemrën. Faleminderit.